Kina ma sa bojt, atër as ma sa bojt, vishe pi darsmes direkt në shtrat. Pi darsmes kur do ta falemendrojsh, po me ta marr Allah shpirtin. Subhanallah. Po Allah i ka desht. Elhamdulillah, thësha ma shpejt ti kri, ti bëj edhe se me të zonë vdekja. Subhanallah, i lani, pse i si jeton vdes, hadithi pejgamberit. Si vdes në të gjallës për Allahut. S'ka la rahate fi dunja, s'ka rahat në dunja, veç namaz. Po. E, që të du me të nalë pak, ama pak zgjero. Si ndjehet Memi kur është në namaz? Namaz do me del knatësi, thonë sikur peshkin në ujë që gjen knatësinë. Mashallah. Knatësi e madhe, kur ti ish namaz, je para Allahit ma e le dunjon. Po Allahu ekber, Allah është ma i madhi. Edhe fillon knatësi e madhe. Shumë, shumë ma mirë. E nin, s'ki as dert as kurgjo, di që para kuj del, para krijuesit. E ta mundson Allahi del me fal sabajn me xhemat, ku ka ma knaqësi pi 1 miliard, biliard njerëzve Allahi ty të ka zgjedh. E braktis gjumin, e braktis familjen, kur o njeri ma i fort, kur i mshon jorgonit me kam. Lezeti ma i madh kur a në gjumë. Në gjumë, po. Vuh. Qajo. Qo krijuesit. Ati, a ka shumë njerëzi shkojnë e çelin dyqanin e lipin rrëskin, nuk dalin njerë të lipin rrëskin të Allahu, se është dhe mandej. Po fale sabajnë edhe shpërndojnë si për faqen e tokës, lipin rrëskin. Shkon punë, ani. Po, ne, po. Ama shumë bindjen, në shumë edhe shumë veta, s'ban me thoni, e di kur i thras sabah, dhe veç le mesazhin tham sabahin, ato në lexojnë kur çohen non saat e kshirim kishe thirr. Inshallah Allah na drejton se. Allah na udhëzoft krejtve. Krejtve se si na kon këtë mirë. Pa do po. Memi, çfarë mesazhi ju kishe dhënë atyre që nuk e falin namazin? Mos t'i shkojnë Allahit pa namaz. Allahu Akbar. Problemi i madh me shku pa namaz. Si do ta duni shokun e se e dun dynjon mos ta shon xhenet. E ke dash shumë ke pas muhabet ke pas shumë e ke dash na thon ku ta shon xhen. S'është. A be ka shku para mu, para ti ka shku aman. Subhanallah. Me shku pa iman. Se këtë punët, ke bo punë të këqija, falu. Ke bo zina, ke bo retel, ke bo, ke vjedh, Allah i thot falu, falu, mos des pa namaz. Namaz jo s'do mos do. A be shtrint, iq, në kom, ulur, falu, falu, falu. Allah i mëshirë që ma pa namaz, valla, mos i shkojnë Allahit. Namazi jo kryesorja, pyetja e parë që do të bëjnë në varr, thënë, është namazi. A e ki namazin rregull, këtë punë të rregull, se ki namazin. Ajo është, po elhamdulillah që na ka udhëzu Allahi namazin me fal. Sa veta ka shku pa namaz. Ka të e bukë, ka të e punë, ka të e miliarder. Si thonë, keti kum bone. Valla, elhamdulillah, banesa, kera kam, a fal? Ja, thash kur gjo s'ke bo. Ne në gjumo, kur gjo s'ke bo. Këtë bin ato n'ujë. Namazi është domosdo. Po, Disa dijetarë ka thënë edhe në shpirt, një mirë që s'ka namaz, as buka nuk i hahet. Po, dhe po. Allah shpërbleft. Amin. Allah shpërbleft. Inshallah Allah i udhëzon, se valla do të me bë dua. Po. I shoh shumë veta rinia valla. S'ban me thonë si na edhe ne na punë më i dopi ketve, më i keq me ketve. Po, dhe po. I shoh në sabah namaz suno falësh një saf. Rinia që duhet mu gjallnu sa shtëpia, një saf, ma shumë pleq. Po, dhe po. E pse lam kujt, e pse lam 3-4 vetë netin. E fola 9, e fola 10, e fola 11. E s'ka arsye. Sa veta se shumë i dillin me si të dalë. A namazi është kryesorja. Ajri pastër, bismillah, se të bisedon me Allahun. La hawla wala. Allah na mundsof këtë inshallah. Amin. Për çat pregaditu se di kur e ki vdekjen. Po, dhe. Shumë veta thojnë të falna po ner, bëj që kaq, ta bëj ket, ta bëj kur e shon nesër bëj qesin, jo një posh, jo si. Njoni kish thonë dhe pi sot, dhe bëj çka s'mos nesër dhe pendona. Ra me flet edhe nuk u zgju. Ra me flet nuk u zgju. A be posh, e pave po. Mos e vano pendimin. Shpejtoj, pendohu para se me t'ardh vdekja. Mos e prit vdekjen pa pendim. A be i ri jam, i ri, po ja tregova edhe njonit mesele, se shumë kur të merr pjesë nëpër hoxhallar kje, edhe isha, po a garanton që nesër, po a be i ri jam, po më thash një mesele, i shkon një xhemat plak, te Po. një ri çdo herë e ka çue në shtëpi në xhami. Po. To, ama nesër e selam hoxha, a gji filoni s'ka na be, a e kon mos i spuntë se mos ka ndru jeta shomi, e falin sabajt kur shkojnë trokinet e dera, selam, selam alejkum, selam, ha ba xhajrolla, si e mirë, alhamdulillah, po s'po del tash mos ke ndru jetë, jo po tha, mu mirë jam shnosh, pa i rivi që mojke, ka ndru jetë edhe s'ka kush të më qese. Po, dhe. E kanë prit, S'dihet a plaka i riu, e kanë prit plakin. Ki ka ndru jetë, kur mos jetuj, do kush ta të ka rend, jo të Alloj s'ka, të Alloj ka rend, a, a i ri, a plak të Alloj rend ka, do kush të që e mur pa rend, se më përzim, se më përzimin caktimin Allahit. Për qa jo është, o suna, për qa të pendo, prite pendimin, prite vdekjen me pendim, mos e prit vdekjen pa pendim. Subhanallah, se valla bila, si kallzojnë, pa, pa namaz vështirë është, po Allah, inshallah, i drejton këtë edhe neve. Namazin, nëse e fal namazin, Pejgamberi selam, këtë këqijat i ikin. Po. Po i largon namazi, pse lidhet me namaz dreka, atë. Ja Resulullah Allah se kalon, dhe ta lone, e ka sinqert namazin. E lash donin, e lash muzikën, e lash krejt. Ka ka po për namaz, vallai të largon. Pse? Dreka, ta bësh një punë, jo në xhami, jo në një ders, jo qindia, jo akshami, jo jacia, me familje, jo Kur'an të lexu. Largohesh prej haramit. Apo e ka jo falmerit e kum lon. Apo shkim e s'dube, e din, nuk kum kref, falmnerit. E tu largu, tu largu, tu ftof. Pre, namazi e mbrojtja, kryesorja, valla, bila, po. Këshillë, ju kisha lut këtë rinin, Po. se që ta falin namazin.